Tjerë dhe standardet që ligji shqiptar kërkon. Po kjo është çështje që unë asa para gjykoj, asa ana gjykoj dot se ç'është përgjigjja ime. Unë kisha në studio dje Kastriot Çipin, regjizorin i cili ka bërë dhe ai vazhdon të ketë atë betejën e tij për teatrin. Më shpreh skeptik duke parë këto pamje sepse tha ende ne nuk e dim çfarë salle, sa janë sallat, mallësinë e sallave, sa salla do ketë. Nuk e di nëse mund na jepë një informacion më detajuar. Do të ketë tre salla. Sala kryesore do të jetë mbi rreth 600 vende. Po. Që është salla e madhe e teatrit, salla kryesore dhe ka dy salla tjera mbështetëse që do të jenë rreth me 300 veta, që janë black box e salla të vogla për prova apo për shfaqje të nivelit dytë. Dhe ashtu do ketë një seri tjetër dhomash të vogla, më të vogla ku aktorët bëjnë provat, bëjnë shfaqjet, bëjnë ushtrimet e tyre. Gjë që mund të them me siguri është që është bërë një diskutim shumë i gjatë mes studios arkitekturore dhe grupit artistëve që ishin pjesë e grupit negocius për ta sjellë projektin në standardet më të mira të mundshme që kërkon arti shqiptar dhe që kërkojnë në fakt 100 vjetë të ardhshme të teatrit shqiptar. Pra është një objekt i cili synon dhe jam i bindur që do ta dali që mos jetë një objekt që me shumë krenari të mbaj 100 vjet të ardhshme të teatrit shqiptar.